Ndërkohë që tek varrezat e dëshmorëve Shkodër po zhvillohet ceremonia 5 majit, nga oborri një shtëpi tek lagja e Shkodrave të Bardhëve, po përhapi tymizi, fakt që tërhoqi edhe vëmendjen e të pranishëmve. Njëri nga oficerët e policisë ndërhyri në sqarimin e këtij problemi dhe pas pak minutave mbërriti edhe zjarr fiksja për shuarjen e zjarrit. Në përgjigje të gazetarëve për këtë dukuri, ku janë të përditshme rastet të djegjes së gomave dhe mbeturinave në Shkodër, prefektja e qarkut të Shkodrës, Majlinda Angone, tha se është përgjegjësia e pushtetit vendor dhe organeve të tjera në varësi qendrore për të dhënë fund situatave të tilla. Qeveria shqiptare ka akorduar edhe fonde të veçanta për stabilizimin dhe për neutralizimin e këtyre mbetjeve. Dhe jo vetëm në bashkinë e Shkodrës, por në të gjithë qarkun e Shkodrës dhe në përditshmërinë tonë, ne kemi grafiqet të detyrueshme që duhet për me u ndjek. Kështu që është përgjegjësi e pushtetit vendor, është përgjegjësi edhe jona, për të marrë masat edhe është shumë shqetësuese dhe në këtë moment që edhe unë pa e shikoj është vërtet shumë shqetësuese. Përveç automjetit zjarrfikës që ndërhyri në shuarjen e zjarrit, shërbimet e policisë kanë vijuar me hetimin e këtij rasti. Ata bën të ditur se kishte qenë një moshuar 80 vjeçare që u kishte vënë zjarrin gomave. Në një farë mënyre, të gjithë vunë në lëvizje për këtë rast me përjashtim të inspektorëve të mjedisit që si zakonisht nuk dihet ku ndodhen.